Në mbrëma të ndëruar shikues, po fillojmë edicionin e lajmeve në studion e televizionit Prizrenit. Për fillim, tituj kryesor. Për të tetën e radhazi, filluan patrullimet e përbashkëta policore Kosovë-Shqipëri. Në Gjonaj të Hasit, një person goditët nga plumbi qorë. Tret arrestuar në Suarek të dyshuar për kanosje me armë zjarri. Për të tetën herë me radhë ka filluar implementimi i patrullimit të përbashkët të njësiteve policore të PK-s dhe atyre të Shqipërisë në rrugët e kësaj të fundit gjatë sezonit veror. Nga sot turni i parë prej 6 zyrtarëve policorë të policisë e Kosovës, gjerësisht të njësive rajonale të komunikacionit rrugor dhe njësisë për kontrol të autostradave, janë nisu drejtë Shqipëris nga pika kufitare Vërmicës. Jeton Rexhepi, drejtori drejtorisë për komunikacion rrugor dhe bartës, implementimit të memorandumit të bashkëpunimit me spales kosovare dhe shqiptare, tha se policia Kosovës edhe kësaj radhe do të jetë në formën e asistencës nga që është Shqipëris posedon fuqitë ekzekutive. A i tha se kjo aktivitet është bërë tradicional dhe se mbi bazën e vlerësimeve që të dy policitë dhe shteteve kanë bërë, ka rezultuar se ka treguar suksese në shumë fusha mbi të gjitha në fushën e qarkullimit rrugor, theksoi ai. Ky memorandum ka për qëllim do thotë ngritjen e bashkëpunimit, njëkohësisht ofrimin e sigurisë rrugore për gjithë pjesëmarrësit në trafikun rrugor, qoftë shofert apo pjesëmarrës me mjete nga Kosova, njëkohësisht edhe për vetë pjesëmarrësit e apo banorët e shtetit shqiptar, që bashkarisht me njësitë patrulluese të kontribuojmë që në këtë sezon veror do thotë rrjedha trafikut të jetë më e lehtë dhe të ofrohet një siguri më e madhe. Shefi i sektorit e sigurisë rrugore në drejtorinë e policisë së shtetit shqiptar Skënder Ismaili tha se si pasojë bashkëpunimit ndërmjet dy policive gjatë viteve të fundit ka pasur rënje të numrit të aksidenteve në sezonin veror në rrugët e Shqipërisë. Nga eksperienca e viteve të kaluara, punonjës e policisë Shërbimi Kosovar pra, kanë qenë pra, mjaft të vëmendshëm në kryerjen e detyrave. Nuk kemi pasur asnjë rast të kryerjes ose të veprime në kundërshtim me procedurat e vendit, por në çdo rast ka gjetur mirë kuptimi dhe janë zbatuar ato detyra, pra ato procedura që zbatohen dhe në policinë shqiptare. Veç shërbimit policor, unë do t'i bëjë një thirrje, më thënë, gjithë pushuzve, gjithë shtetasve kosovarë që drejtohen drejt plazhëve të Shqipërisë. Duhet bëj kujdes gjatë përdorimit të rrugës, sepse dhe infrastruktura pra rrugore ka disa defekte, defekte të cilat pra duhet në marrëdhënien me rrugën duhet t'i riparojnë vetë drejtuesit e mjeteve. Turni i parë i zyrtarëve policorë të policisë së Kosovës nga gjithse 6 sa do të angazhon secili nga 10 ditë deri me datën 31 gusht në orët e para të ditës së sot mutuan për në Republikën e Shqipërisë për të kryer patrullime rrugore së bashku me kolegët e tyre të shtetit shqiptar. Një banor i fshatit Gjonaj në rrethana të Panjura është goditur nga një plumb qorë, por nuk raportohet për gjendjen e tij shëndetësore nga policia. Një person nga fshati Gjonaj i Hasit është goditur në kokë nga një plumb qorë. Viktima ka pranuar trajtim mjekësor. Policia njofton se viktima është goditur nga plumbi qorë, derisa ishte duke lëvizur me vetur. Njësit përkatëse policore kanë dalë në vendin e ngjarjes, njofton policia e Kosovës. Rasti është duke u hetuar. Policia në Suarek ka arrestuar 3 të dyshuar, të cilët kishin nganosur me armë zjarri 2 persona të tjerë në një objekt hotelier. Gjatë mbrëmjes së kaluar janë arrestuar 3 persona në Suarek. Sipas raportit policor, 3 të arrestuarit bashkë edhe me një tjetër të dyshuar kishin pasur një mosmarrveshje me 2 persona tjerë, të cilët mbrëmi kishin kanosur me armë zjarri në një kafeteri. Njësitet policore kanë shkuar në vendin e ngjarjes, me çrast kanë konfiskuar 2 pistoleta të tipit TT. Pas bastisjes në shtëpitë të dyshuarve kanë gjetur dhe konfiskuar pushë gjuetie me leje, 37 patrona të pushkës së gjuetis, 16 patrona të zbrazët dhe 22 fishek të kalibrit 7.62 mm. Me vendim të prokurorit të dyshuarit pas intervistimit, janë dërguar në mbajtje dhe rasti është duke u hetuar.
Gjatë ditës së sotme ka pasur dhe zhvillime të tjera, ju ftoj të ndiqni në bllokun e vazhdim. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka thënë se Kosova është plotësisht e orientuar për të andarsuar në Bashkimin Evropian dhe NATO. Për këtë ai ka shkruar në Facebook se duhet vendosmëri dhe leadership për të shtyrë agjendën e antarësimit të shteteve të Ballkanit në këto dy institucione. Kur më shumë se tani ka nevoj për vendosmëri, guxim, vizion dhe leadership për të shtyrë agjendën e antarësimit të shteteve të Ballkanit në BE dhe NATO. Kosova është plotësisht e orientuar dhe me kohë ka pranuar dhe punon për të avancuar vlerat perëndimore civilizuese, ka shkruar Thaçi. Prandaj antarësimi i Kosovës në BE dhe NATO nuk ka asnjë alternativë tjetër. Lidhja demokratike e Kosovës përmes një kumtese thotë se po përcjell me shqetësim për pjekjet e presidentit të Kosovës Hashim Thaçi, që duke iu imponuar presidentit serb Vučić të jetë pjesë e dialogut në Bruksel, me synim të realizimit të interesave të tij personale e jo shtetërore. LDK-ja konsideron se Thaçi, duke u implikuar drejt për drejt në fushat zgjedhore, ka dëshmuar se nuk e përvaçson as pak unitetin e popullit të Kosovës, por vetëm partinë e tij. Thuhet në komunikatën e LDK-s. LDK thekson se dialogu për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Serbisë, si dy shtete të pavarura ndërmjetësuar nga BE-ja e me praninë e pazavendësueshme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, duhet të udhëhiqet nga qeveria e Kosovës, që do dal nga zgjedhjet e 11 qershorit, pasi që edhe çështjet të cilat trajtohen janë në kompetenca kushtetuese të ministrive, përkatësisht qeverisë e jo presidentet, thuhet në komunikat. Përvaçsues nga koalicioni parazgjedhor PAN po kërkojnë nga Lidhja Demokratike e Kosovës që të bashkohen për ta qeverisur vendin në 4 vitet e ardhshme. Oferta për LDK-n po ashtu mbetet e hapur edhe nga Lëvizja Vetëvendosje. Lidhja e koalicionit mes Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe PAN-it po shihet si mundësie vetme për ta krijuar një qeveri stabile gjatë viteve të ardhshme, shkruan sot Gazeta Zëri. Të ndëruar shikues, është koha tani për parashikimin e motit. Parashikimi i motit mundësohet nga Rizam Holding, fabrika e re e blokave Izoblok, Krush e Vogël. Gjatë ditës sotme mbi territorin e vendit ton ka mbretëruar mot i ngrohtë dhe me diell. Në zonën verilindore të vendit, temperaturat minimale kanë qenë 21 gradë Celsius, ndërsa ato maksimale kanë arritur deri në 36 gradë. Ndërkaq në zonën jug perëndimore, temperaturat minimale kanë qenë 21 gradë, ndërsa ato më të larta kanë arritur deri në 35 gradë Celsius. Për ditën e nesërme, meteorologët paralajmërojnë mot pjesërisht vranat. Na vim ju ftoj të ndeqni grafikën e temperaturave për sot dhe nesër. Parashikimi i motit mundësohet nga Rizam Holding, fabrika e re e blokave Izoblok, Krush e Vogël. Ndërto, për sot e mot.
Për të tetën herradhazi filluan patrullimet e përbashkëta policore Kosovë-Shqipëri. Në gjonaj të Hasit, një person goditët nga plumbi qor. Tret arrestuar në Suarek të dyshuar për kanosje me armë zjarri. Të ndërruar shikues, ishte gjithçka e përgatitur edhe për sonte. Faleminderit që na ndoqët, bashkë miru pafshim.